dashur mish, për i takohemi edhe këtë të mërkurë në Përputhen, pas një puntate në fakt të komentuar shumë, pas takimit të Fiorelës edhe Veratit, pas gjithë diskutimeve që patëm për Fiorelën edhe me Vlanin, dhe me Vlanin më në fund e siguroja të... Mundi ka vështjeshja dhe me Vlanin. I erdi më në fund vështjeshja me Vlanit, se siguroj takime me Fiorelën, ndërkoj që nuk ngelli pa u komentuar as deklarata e Veratit, apo ato gjëra që ofronte Veratit në një, për një lidhje, për një vajzë. Ka padur shumë komente edhe për ty, Berat. Okej, okay, mirë, sot do të kthejmë faqet tërsirë, sepse do të shkojmë tek një takim i shumë pritur, në takimin e Anës dhe të Fatjanit. Arjan, edhe ti kështu si uni, sot që me zi po e prit këtë takim? Po, jam kurios, në fakt, me zi po e prisja, e kam pritur edhe disa javë për para. Ana bëri ato aventurat, si të themi, të sajat në takime me djemë të tjerë, kryoj një tension me Fatjonin, i cili... u përcolle këtu e pam dhe në disa debate midis tyre, dua të shikoj nëse kjo distancë që kam pasur këto kohë ka arritur ta forcoj akoma dhe më tepër atë marrëdhënien e fillimit që lindi mes tyre apo ka krijuar diçka tjetër. Si u ndjet ju dot njëherë? Ju kishte marrë malli për njëri tjetrin? Ana? Po pse pyet Anën tim? Pse s'pyet Fatjonin? Po Fatjon, më thuaj ti. Pse pyet Fatjonin? Pyet Anën. O bo bo, masja dhe miu. Ping-pong. E kjo është me spon. Nuk e pranojnë për qamet që e pëlqejnë njëri tjetrin, pavarësisht se ka qenë e dukshme që niset programin. Po, pse duhet të veproni kështu siç vepron shumica e rinisë shqiptare? Që kur i pëlqen dikush, qoftë një djalë kur i pëlqen një vajzë, qoftë një vajzë kur i pëlqen një djalë, u vjen turp ta thon, u vjen turp ta pranojnë, u vjen turp ta tregojnë. Ka një ndrojtje që mos ta përmendin fare. Po ku ka gjë më të bukur në jetë të njeriu kur ka një ndjenjë të tillë dhe njeriu mezi pret ta t'ia tregoj kujdo dhe një të panjohuri dhe një komshiu, ju pse do keni këto ndrojtje, këtë stepje, në qoftë se ka ta thot njëri, ta thot tjetri? Qa është kjo? Po të ishe qështje turp, nësë kësha arfare në këte emision rrath parë. Po qa të qështje është? Por që unë me Anën jam për ditë të. Prandaj nuk kishte marrë mallin e Trinit vetëm? Vetëm, në një takim? Në kameramanës, kështu që se qoj vetëm gjithësi. Po vetëm pa 20 vetat të tjerë, po theme. Ndoshta me që kam bërë një takim të parë me Anën edhe disi këtu kemi pas ato gricje tona apo jo, si mund të ashuaj. Por që mal nuk mund të ashuaj. Po atëri bie Fatjon që se ti e përdit me Anën, mos shko fare në takim, se jeni këtu për ditë edhe na thoni pastaj se çfarë bën. Kjo mund jetë mundshme. Takimet kanë dhe një logjikë të tyre pse bëhen. Gjithse si unë thashë, ndjeva shumë mirë në takim me Anën, e kam vlerësuar gjithmonë si gocë, me ato pjesët e mia që ja kam thënë shumë mirë, që a nuk kam pëlqyer apo jo, por si njëri, më kuptonë, e kam vlerësuar. Gjithmonë nuk e kam edhe as takimin tonë, se kam e në poshtë. Po pse e kështu si i fikur, si i shuar, si pas zë, si po të duket Fatjoni këtu në studio? Tani që po fletë për këtë gjë. Po shumë mirë po flasë, si nështë ti doa të si Fatjonin... Po, unë po flasë shumë mirë, besoj se më kuptove shumë qartë. Tani ti Arjan, mos prit që të shkullim flokët neve. Jo, Fatjoni është i shetë, është i shetë. Për takimin tuaj, për lidhjen tuaj, për atë cilin kishit edhe debatuar. Po, pra, po, nuk lidhje, nuk e një lidhje, nuk ka një lidhje konkrete. Dhe ishit konfliktuar, nuk ka ardhë momenti bukur që tani të nga tregoni, të nga shfaqni dhe nga fikën të leve, që me zi presin të shikojme atë takim. Nuk e shine akoma për momentin, okej, ne po ju lëmë. Mund të dalim me një gocë tjetër, mund të pëlqejmë shumë se unë, ose Anasi, mund dalim me një qunë, mund të pëlqejmë shumë se Fatjoni, ose Fatjoni. Diskutim, nuk është kjo lidhja. Marrëdhënia juaj ka rënë në sy që në nisje të programit, unë këtë e thash edhe pak më parë. Prandaj ishte krijuar gjithandaj kjo ideja sikur ju pëlqeshet shumë njëri tjetrin edhe kjo ndarja juaj, të themi, nuk ishte kaq e dashur për ju të dy. Ju nuk doni të rinit larg njëri tjetrit, megjithatë kishit ato për plasjet tuaja. Sidomos Fatjoni e vuajti shumë tepër. Atë kemi parë Fatjoni, po çka ke parë Arjan? Çka ke parë? Ana ka thënë fakt, Fatjoni edhe po të biri kokë këmbë në dashuri nuk do ta pranoj sot. Mos thuaj çka ke parë. E akuzove dhe Anën, i the femra ime nuk duhet të jetë e tillë, se femra ime është kështu, se ajo që ka mund të kra duhet të mos veproj kështu, po i jepi edhe rregulla dhe përmirësieli e Anës. Unë të thash, fiksohet e kjo fjallë që thash, unë njerëzit i letë të mirë të shikoj diri ku arrin. Dhe mua realisht nuk pëlqeu ato pjesë të Ana dhe nuk e pëlqej, do e kam folën takim, nuk e pëlqej. Okej, atëherë të ndalemi me një herë te takimi, shohim pjesën e parë takimit për të diskutuar konkretisht. Okej, se pëlqej do se onë do të pjesë. Duke qenë se ti thua që
gjan mua se ke gjërat përbashkëta me mua dhe unë vishëm në përditshmërinë time. Edhe ti e ke sërzishin ke sjell me një dyqan me rroba sportive? Do t'i vesh unë këta? Jo të sfidoj, por që me që thua një gjej fatjorin në shumë gjëra, edhe me ndoj t'i vesh është njërë sportive, do me thënë takimin ton t'a bëjnë sportiv, sepse nuk kombinojmë i besojnë këtë pjesë. Po mirë, ti beson se di që kjo është një gjë shumë e madhe për mua. Pse e madhe? Sepse unë zvesh kur rroba sportive. Ja pra do t'i vesh është tani, që më do zhjidhin? Po s'do më shkojnë? E shikojnë. Mirë. Shiko, duke shenë që ti edhe tip DC Mix, si të duket. Okej. Po i besoj shies të ndë. Mund të gabojon? Me raste. Numri? 36. 36 gozat të kësajt. Hajde vim i lartë tani të zhjidhin kostumit. Ta lëmë qikë të këtu. Okej, okay, të jam për gota i pjetë. Ta për gota, shumë egzageruar, kjo. E dhe jo, shumë mbyllur. Dhe t'i zhjidhun të, s'pol shumë. E, si shumë tip pingu ti. Më surprizo. Si me në. Okej. Okay. Në ato të lidhe. Mirë, shkojnë. Kjo është e joti. Dua dhe një t-shirt. Po? Apo të dalë pa t-shirt. Tani, unë e di që ti se ke problem në këtë pjesë. Jo, unë e kam shumë problem në këtë pjesë. Por dhro dhe këta. Si me në. Okej. Okay. Ma shdo po të presë jashtë. Uraj, mos të shgënjesh. Shpresoj që jo. Okej. Okay. Po veshe? Erda! Hajtë se më të shmën dhe më hoqë e trurin, a? E po gotat këshu e kanë. Po hajtë... Qipa atletet si fillim? Taran! Të këshim, mos më shaj shumë. Ti pas ke humur për një kostum sportiv, ma. Të bëra si vetë jam duhet. Më duket vetja si të paku. A nuk ishko? Okej, okay, prisa, kam për të veshur dhe këta. Ma po më qenë shumë realisht. Do me thënë, po shikoj një anë ndryshe, që... Po më pëlqen, realisht, po më pëlqen. Pa, pa. Shiko, mi që erdhëm, duke qënë se unë vishëm shpeshtu të Thomas Sport, mi që është shumë dyqani sigur dhe në Tiranë, di edhe në Shqipëri nuk ka shumë rroba originale. Kjo është e vërtet. Kjo është e sigur, që që... Të zgjedhë unë, të vishëm një soj, zë... Të zgjedhë unë. Hajde, që ti më dorëta. Okej, okay, do vishëm një soj. Okej. Okay. Tani, ti... Si e, mirë? Mirë jam, pse pyet? Tani, më ndryshove veshjen. Tjetër, që të ndryshosh? Tipin ne kam kuptuar që nuk mund të ndryshosh. Ja. Në momentin që ti përkëdhelesh me të gjithë, ose vepron me të gjithë njësoj, si është çdo takimi do të thonë do atë rëndësinë e vet apo jo. Po vetë përkëdhelesh, po, më thoj. Se menduan njerëzit se ishte çështje xhelozie apo si ta them, nuk ishte lidhje. Hajde, më hajde, pranoj tash. Ne ishte fillove me betimet ti. Ani do të shasë ku këtu. Mirë, okay, nuk je xheloze, lëm kështu. Por problemi qëndron që të jesh e sjellshme dhe të përpiqesh që të bashkëpunosh në një takim që të jetë të jesh e sjellshme. Ata mbarojnë fjalën. Jo, nuk do mbarosh as te jo. Të jesh e sjellshme. Okej, unë do flas për çefin tim, të jesh e sjellshme. Dhe unë sa më mund të të lë të flasësh, jo Fation, gjithmonë ka dalë egoja krenaria jo te kësaj radhe. Jo. Të jesh e sjellshme dhe të përkëdhelesh me të gjithë. Është ndryshe. Po të sqidhe. Unë nuk dëgjoj. Dhe zna bëre me pudër. Të kam mbështetur kokën Fation, jo fytyrën. Problemi që mos më shikon si. E shkon se ka rënë dashuri, mos shikon si. Vdes, mbaroj, do shkon. Po e ka kuptuar të gjithë që mbaron, po ha tani. Po shkon flokët, po nuk hiqen. Pra... Dgjaj, problemi që ndron këtu, që unë të përpiqem të nxjerr një takim të lezetshëm në takimet e para të mia, gjithmonë në teksoj. Jo, dgjaj, kështu jam unë jam tip. Njëri rrushin, tjetri çokoladë. Ti me ty nuk gjendet asnjëherë fundi i asgjëje. Por unë mendoj që tutje Thomas Sport, më pëlqeu shumë ideja që më solle, dhe pse nuk jam fare tip sportiv, por duhet të ëmbëlsohesh pak. Si që ëmbëlson ti të tjera, të ëmbëlsoj pak unë ti. Si
Sa më shijoj kjo pjesë e parë e takimit. Mua në fakt më duket sikur mezi po e prisnit edhe ju të dy këtë takim me njëri tjetrin. Kaq komod ndiheni me njëri tjetrin. Kaq të lirshëm. Ndërkoj që Ana uri me njërë që more veshën e parë sportive, të shkon të shumë zgjedhja. Ishte zgjedhja shumë e mirë nga Thomas Sport. Në fakt, realisht, mua më pëlqeu kostumi, po nuk jam tip sportiv. Të shkonin shumë. Do t'i vesh nga halli. Do t'i vesh nga halli? Do t'i nga cili hall, më thuaj, nga fakti që pëlqen Fationi rrobat sportive? Jo, nga halli që të përpiqem të ndryshoj pak edhe në stil veshje, pse? Po pse? Pse ky vendim tani? Kot për çfarë? Po se takat mi kanë bërë këmbët. Hajde Ana, flasim pak lirshëm tani. O zot. Pse do ndryshosh veshjen? Jo, se bëjsha ka realisht, ai është kostum që unë e mora, do ta përdor në raste të rralla, siç e dihet se unë nuk jam tip sportiv, dihet. Fation, po tentoje të ndryshoje anën? E fillove nga veshja? Tentim, tentim është fjale male, por që me që ishim një ditë normale, e jona, dhe unë isha sportiv, me ndova ta vishja dhe anën, dhe shkaj një anë ndryshe, se kam parë në njërë sportive. Por që realisht dhe mua më përqeo, me syrin tënde pash dhe unë në këtë pjesë, i shkonde shumë, nuk e dip se ajo nuk është tip sportiv në të pak të në veshja, por që realisht shkonde. Mund të them diçka Bora, për te i veshje sportive dhe sa i shkonte dhe nuk i shkonte. Bëri për shumë përshtypje ky takim. Për një arsye sepse në fillim e gjykova çik në mënyrë sipërfaqësore dhe mendova Fationin që ishte aty si pak i shtyr, si me zor, nga qëndrimi që mbante. Nuk ishte ai Fationi që kemi parë takimin e parë me Anën, por më pas pastaj duke parë dhe sekuencat e më pasme, kuptova që ti Fation vuaje shumë në atë moment. Vuaje shumë në atë moment dhe jo për fajin tënd, për fajin e Anës. Ti pe një anë aty që llastoi dhe për këdhele njësoj, si me Gracianon, si me Erionin, dhe me këtë tjetër ka qenë në takim, nuk e mbaj më. Do me thënë, Arian, ta kam thënë dhe her tjetër dhe do të them për sëri për të disajtën her. Unë këtu nuk kam ardhur për të ndryshur karakterin tim. Po prit pra ta mbaroj një herë, dhe pastaj thuaje, unë pashi Fation atje të stepur, të prerë, të fikur, që s'kishte asë një shkëllqim, asë në sy, asë në fytyr, asë në nervë, dhe te Fationi kjo kuptohet me njerë, se është personi me ekspresiv nga djemë që janë këtu, dhe nuk e kishte fajnë Fationi, e kishte Tiana, që kishte të njëjtën lojë, të njëjtën përkëdheli, atë që Fationi të ka akuzuar për djemë të tjerë, në një farë mënyrë të akuzuar, të themi, për të përdor një term pak fort, se nuk është ndoshta i duri, po, atë që Fationi nuk ja pëlqyer, që ti je sjell me djemë të tjerë, ti bëje të njëjtën sjellje, si në të gjithë takimet me djemë të tjerë, edhe me Fationi. Klasëm tani. Fationi këtë e ka shqetsuar. Po, tani fort ti edhe do edhe Fationi të dëgjoj. Atëherë, Arian, dëgjoj këtu. Ta kam thënë dhe para disa puntatash, po ta them dhe i herë për herë të fundit. Dhe nëse do duhet do ta them për herë të fundit sepse nuk dua të përsërisë të njëjta gjëra gjithmonë. Okay. Karakteri im është i tillë dhe të kam thënë që unë këtu kam ardhur për të gjetur dikë që të më pranoj për këtë që jam. Po. Me shal, pa shal, me flok, pa flok. Jam shumë dakord. Sportive apo jo sportive. Jam shumë dakord. Tani unë nuk kam ardhur këtu të ndryz karakterin tim në mënyrë absolute. Jam shumë dakord. Që do të thotë, unë ashtu jam. Një Po pra, le të themi një fëmijë llastuar. Ana, unë këtu po them që ti ishe me Fationin si ishe me Graciano. Ana, ti thua që nuk lejon njëri të ndrydhë karakterin tënd. Por ama do të ndryshoje unë nuk të pash. Patjetër nga vetja e gjëra e Fationit, do ndryshoja gjëra nga vetja ime për një person që unë e shikoj që do ta kem në të ardhmen. Në të ardhmen ose person të rëndësishëm si rasti konkret Fationi. Që nuk ka rëndësia, do të kemi një marrëdhënie bashkë apo nuk do të kemi, ai do të jetë gjithmonë pjesë e jetës time. Dhe nëse aty diçka i duket e gabuar te Ana, unë do ta ndryshoja sepse e di që ai më thot për të mirën time. Nuk ka lidhje je i lidhur me Fationin apo ngelen miq apo sidoqoftë. Me gjithatë Ana, të lutem na jep mundësi të shikojmë edhe pjesët e tjera që ndoshta. Po do të shikojmë sigurisht. Të kuptojmë se është akoma një e treta e takimit. Kjo që sapo thë është goxha e fortë. Po. Se unë jam njëri që i pranoj gabimet e mia, por nuk shkon e them. Kjo që sapo thë për Fationin, që ti do ndryshoje për të. Do ndryshoja gjërat të caktuara të vetja që nuk janë. Edhe sikur ai mos jetë në jetën tënde, po si mund të ndryshosh diç? O, shikoj, dëgjove çfarë thash apo? Po dëgjova. Të bëjmë vonë si ti tani, më dëgjo, më dëgjo. Vazhdo. Dëgjo këtu. Të thash që un do ndryshoja gjëra nga vetja ime në momentin që Fationi më thot për një X gjë. Nuk ka rëndësi a e kam të dashur apo e kam shok. Ai gjithmonë do jetë pjesë e jetës time. Edhe mos ta kesh. Edhe mos ta kem të dashur, do jetë shoku im.
Unë mendoj që për një person të parëndësishëm nesër pas nesër në jetën tënde nuk mund të ndryshosh sado, okay, ka për mirë edhe për mua, edhe unë për shembull. Shumë persona në moment të thashë që është i parëndësishëm. Nesër pas nesër thashë Ana, po më dëgjon. Do jetë asnjëri i parëndësishëm. Mirë, vazhdo. Do jetë asnjëri i parëndësishëm. Po i parëndësishëm do jetë nesër pas nesër kur ti mos ta kesh më në jetën tënde, tash flasim realitet, do ta kesh, do jesh ti Fationi edhe personi tjetër. Do ta kesh gjithmonë në mendje. Më fal. S'fumohet robi. Nuk kupton. Po s'fumohet robi. Nuk ka rëndsi a do të nis. Po lëre çka ka qenë, për ty mund të kenë qenë shumë persona në jetën tënde. Emër se këtë punë bën gjithmonë. Nuk po më lë të mbaroj, e kupton. Ti po më pyet ndërkohë që s'm lë të kthej përgjigje, dhe është e kohë që unë të vazhdoj të flas. Përderisa ti nuk më le hapësirë mua. Tregoj Ana. Nëse Fationit nuk i pëlqen. Nuk thash do lidhem, do ndajem nga Fationi. Të pjesë karakterit të dobët mund ta ndryshoj, tha, më kupton? Por shiko, tani të gjithë kemi kaluar, më dëgjo. Të gjithë kemi kaluar një histori në jetë, disi dhe kemi prapë dhe nuk e kemi harruar ose e mendojmë si të rëndësishëm atë person edhe pse si jemi me atë person, e kupton? Sepse ty të kalon, të kalon, as unë s'kam një gjë të tillë. Të kalon shihet ose të kalon, ke kaluar shumë kujtime me atë lloj njeriu, e kupton? Dhe ti disi prapë nuk mund ta hedhësh poshtë një lidhje që ti ke kaluar dhe ke respektuar atë person që ti ke qenë, e kupton? Pastaj se çan ndodh me anën një disme apo asaj. Kjo ishte ideja Bora që thash, ajo thash unë nuk ka rëndsi a do lidhe apo nuk do lidhe. Mund të ndryshoj tha disa pjesë të karakterit tim. Po di çfarë do të thotë që të ndryshosh disa pjesë të karakterit tënd? Di çfarë do të thotë, prandaj po ta. E disa e fortë që është kjo që sapo tha Ana? Kjo duket në fakt një deklaratë shumë e madhe nga Ana, që të pranoj të ndryshosh gjëra nga karakteri i saj. Edhe nëse s'ka lidhje me ty, është një njerëz shumë i rëndësishëm për mua, thotë. Absolutisht është vlerësim, është një deklaratë e madhe, po thënë. Shumë e madhe. Unë vlerësoj shumë në këtë pjesë nëse ka. Sepse unë nuk mund të ndryshoj për shembull për gjithë miletin që më thon ndryshon, ndryshon, ndryshon. Se bëku. Nëse nuk e ke njohura në deri tani, kam apo si kam seriozisht kjo punë që të ketë edhe do e respektoj shumë anën nëse ka seriozisht dhe besoj këtë. Unë mendoj që ti nëse do ta ndryshoj atë, do ta bëje për Fationin. Po të ishe me Fationin, me një person tjetër ti do ishe po Ana, me karakterin tënd, me personalitetin tënd. Siç e ke pasur më përpara. Tu je i përqendruar te Fationi? Jo, nuk jam i përqendruar te Fationi. Po atëherë pse duhet të ndryshosh pjesë nga karakteri jot? Fationi nuk ka rëndsi, a do ket një përputhje mes nesh apo s'do ket? Një shok do të ngeli tek unë, është një person që unë e vlerësoj shumë. E vlerësoj shumë realisht, nuk ka lidhje, pse brenda përputhen si jashtë përputhen. Po është shumë e madhe. Si deklaratë madhe se askush prej nesh nuk mund të takojë atë. Do ndryshoj pjesë të karakterit tim për shokun tim. Disa gjëra ndryshoj për prindin tim. Ti pëlqeni të mund sepse e di që ai do ma thotë për të mirë. Unë kam shprehur dhe rishpreh prap. Nuk ishte çështje xhelozie, unë thjesht ashtu e ndjeva, nuk më pëlqen domethënë që unë mund të kem një si mund ta them, kupton, të flas me një gost ta pëlqej apo kështu dhe të ketë këto lloj gjëra, domethënë të përkëllele me të gjithë njerëzit, unë nuk e toleroj vetë. Ti dukesh fatjer çep çik fanatik, dukesh. Nuk është çështje fanatikut, më beso, jam shumë nuk e kam fare në këtë pjesë. Por nuk më pëlqej. Unë jam shumë dakord me këtë mashkull, të dali tani. Po kjo i bie tash e pjesë xhelozia apo? Shikoj, do kalojm pak në publicitet që kemi edhe për të parë nga pjesë të tjera të takimit me Sanën dhe Fationin. Jemi kthyer sërish në studio, kemi parë vetëm pjesën e parë të takimit mes Anës dhe Fationit dhe që në atë pjesë të parë në fakt kishte shumë për të diskutuar. Ana thotë që po, do ndryshoj pjesë edhe nga karakteri im nëse Fationi më sugjeron gjëra për të ndryshuar. Karakteri është fjalë madhe, Bora, po sjellje caktuara, që normalisht janë pjesë e karakterit, do të ndryshoja përderisa dikush mua m'flet për të mirë. Unë pash në pjesë të parë ndryshimin tënd në veshje, që ishte një gjë. Unë ndryshe nga Ariane mendoj që në sjellje javës do vi me atletë. Në ndryshim nga Ariane mendoj që në sjellje Ana ti ishe ndryshe nga meshkujt e tjerë me Fationin. Nëse me meshkujt e tjerë ke qenë shumë e përkëdhelur, mua këtu nuk më je dukur shumë e përkëdhelur. Ai sa më duket sikur me Fationin në fakt ishe vetvetja. Dhe nuk ishe ajo Ana superiore që i merr çdo gjë që do atyre djemve që ke përballë. Me Fationin ishe pak më e dëgjoje një çik. Jo, dëgjoj shumë jo një çik. Prandaj. Kështu që unë dy ndryshime i vura rë. Fation ti si mendon? Ishte e përkëdhelur njësoj si me djemt e tjerë Ana me ty? Jo, nuk është. Apo ishte pak më pak. Ishte më vetvetja, më rehat të themi. E pash më me këmbë tok në fakt. Edhe... Ana është gjithmonë me këmbë tokë, po... E pash mëmë në këmbë tokë, nuk thash që nuk është me këmbë tokë. Do të them që deri aty më kupton ka pëlqyer takimi të gjitha. Edhe kjo deklarata e vlerësoj shumë nga Ana, sepse do të thotë shumë për mua kjo pjesë. Sepse të bësh një deklaratë ti dhe të ndryshosh për një person, disi ato që ai nuk i pëlqente këty, sepse ndjen të tepruara, për mua është një fjalë e madhe dhe realisht e vlerësoj shumë të Ana. Tjetër gjë s'kam për të thënë, të shikojmë takimin. Do shohim sigurisht pjesën e dytë të takimit, ç'keni folur këtë herë me njëri tjetrin.
të Delin Gjorgji ka marrë shpesh, por nuk e kam parë të jogurt të ri. Është jogurt të ri më e re që është hapur këtu te Delin Gjorgji. Do të di arsyen pse më sot këtu. Që të të mbërsaj pak, me që je shumë i hidhur. Unë i hidhur? Dhe fundit, me që se të kam mërzitur, ta shtë të që mërzis. Pse me ndonë? Pse me ndonë që më kam mërzitur dhe unë kam qenë i hidhur të kote fundit? Sepse je shprehur që nuk të kam pëlqyer disa sjellje të caktuara të mia. Ti me ndonë se e kam egzageruar apo kam thënë të vërtetën? Disi pa. E kam egzageruar? Disa kanë qenë të egzageruara, disa kanë qenë të vërteta. Cila është egzageruara? Pjesa e lastimit, pjesa ku unë të thash që je i lastuar, unë nuk të thash me tendencë të keqe. Sa më futa dhe vetën, ta shemi njësoj, jemi të lastuar, po kjo si shte sepse ti e me vërte mashkulli lastuar apo delikat. Kjo ishte një gjoj që ti e si unë, të krasova me vetën. Më një gjë që përshëndetje. Mua më ka si lana, kështu që për alënë në dorë anës të pjesë. Kurse unë nuk ishte kam një gjë konkrete në mëndje, por duha diçka shumë të ëmbël, a ishte ëmbël sa të velet. Unë jam i ëmbël vetë, mua. Ti e ëmbël. Kemë shumë kripë sa sheqerë. Jepi pra. Qa të dush ti? Do ham. Unë s'do të diskutoj më këtë mua betë, pse do thua shti? Si bitë në hajë konë takimin tonë, kur unë e kam shpjeguar këtë. Do të temet më kajsh. Mënyra se si e the, nuk e di ke pas me tendenë s'keshe apo jo, po duke të njojtur, do më thënë, në lidhje me mua, deri diku besoj që nuk e ke pas atë sens, por që dhe në syrin tim, edhe në syrin njerëzve kjo të duke, sepse ti, mua më the që kjo është i përkëdhelur, e kuptan? Gjithsesi, e ndalojnë këtu këtë muhabet se si avlenën për diskutuar, kemi arë për diçka tjetër. Tjetër që nuk të pëlqeu? Se duket që ishte një mbushur mirë. Jo, nuk jam mbushur, thjesht duat, do të them, ky takim i jonë është si më thënë një tip takim më shumë sjarimi se sa takim romantik që mund të prisnin të gjithë të ndodhte. Sepse dua të sqaroj disa gjëra që edhe unë të jemi qartë edhe ti të jesh i qartë, kupton? Dua të di ku jam, ku je, ku jemi. Dua të ndaloja prapë tek sjellja ime. Po. E shpreh për disa gjëra që ty nuk pëlqen kjo, nuk pëlqen ajo. Që tashmë një sekond të lutem. Tashmë i kanë dëgjuar të gjithë, është e koti përsërisim. Ndoshta un jam pak më shumë se sa duhet të dashur si karakter, po un kjo jam. Nuk është se pëlqeu kjo pjesë. Un këtë kam vlerësuar pafund e ty që ti je një tip i dashur, je shumë pozitive, por të thash diçka tjetër, nuk thash pse i bëre ti të ndjen rahat. Unë do me thënë, të shoqja ime që unë pretendoj, kam atë klikun, ose mund të shikoj në një të ardhme, se mund të ardhë dhe i përputhër, ose flas në tërsi, më kupton, do me thënë ato që kam unë interes, të gocat që kam unë interes, dhe shikoj që mund të përkëdhelet, me që do dhe i mashkulli, mund si fation, jo zero, po minus zero, se së mund të i toleroj tipi im, që jam pësuar, nuk i lejoj këto pjesë, nuk jam ai tipi që aman të lutem të bëjë, kupton, janë ca gjëra që një femër, një gocë, nuk mund të përkëdhelet me çfarë do të mashku, se s'ka sens tani dil me çdo mashku ti. Mendoj unë se pastaj thimi bashkë do dalim me shokun këto përkëdhelet, se kështu i bie, kupton? Unë i shikoj gjërat. Okej, okay, atëherë pse pranove të ndilin takimin me mua? Dëgjoj. Deri diku e pashë ti kishe gjëra për të sqaruar. Deri diku, po. Po pse ti ke shprehur? Po unë i kam thënë të mia, do të thënë shikoj çik, unë i kam thënë dhe unë jam tërhequr. Je shumë egoist në këtë pjesë. Aha, e ke shumë gabim. Më dëgjoj edhe një herë, kuptoj thelbin. Unë ti kam shprehur ti. Do me thënë, unë qëllimet e mija, ose mendimet e mija, unë të ti kam shprejur, së kam qasë jarojnë. Por, ne bashkë semi folur, asë mbra pas kena, asë gjitha, disi kem bajt dhe ti më ri, dhe unë më ri, unë për ne që a kemi bërë, më kupton? Që që ke ti në dorë, do me thënë, unë kam marë për ty tani këtu, je ti ajo që duhet më sjarosh mua, ose je ti ajo që duhet ti vësh si esha pikën bije, kupton? Një takim sqarues që në fakt ka shumë për të diskutuar, po do t'i marrim të gjitha me radhë. Por, Ana, mua më dukë në fakt si kur e kërkove këtë takim, sepse ishe dhe mërzitur prej atyre mërive që ka të reguar Fationi ndaj te, prej kish kuptimeve që keni patur ju të dy. Një tip që e kemi shuar të gjithë, të bëj si them unë, për mos bëj si bëj unë. Po që në vazhdim të klipit do e sqarojmë. Se thua. E di shumë mirë për çfarë kam fjalën, po që te pjesa 3 do e flasim këtë gjë. Për këto gjërat, mbetemi te këto që keni sqaruar këtu një herë. Çfarë do të dish nga ato? Për të gjitha gjërat që folët aty. Të duaj patjetër kjo seancë sqarimi, ishe e mërzitur përpara, e ndjeje mërinë e Fationit ndaj teje sepse ne e kemi vënë re të gjithë këtë. Shiko, dua t'i jap vetëm një merit anë, sepse të kjo pjesë që po bënim takimin bashkë ndodhi diçka familjare, domethënë shumë e madhe sa e kemi ndërprer rreth një orë ca xhirimin sepse ka qarë në atë pjesë. Dhe jap një merit që
Unë i thash Anës ta lini në takimin aty, dhe se mund të dilja keqë, unë nuk ishte problem, rëndësi ka t'i zhite problemet familjare, se kishte probleme shëndetësore familjare, por që e vlerësoj shumë, më kuptonë edhe i them shumë faleminderit që e qoj deri në fund takimin, nuk do në ta lini dhe përgjysëm. Të pjesë e vlerësoj shumë, me gjithë problemet familjare që patën, nuk duhet të largohesh nga takimi, qëfar problemi kisha? Kisha i person shumë të rëndësishëm smur. Smur. Është më mirë tani? Dhe të themi është pak më mirë, uroj që të bëhet akoma më mirë, se për mua është një ndër njerëzit më të rëndësishëm në jetën time. Dhe ne urojmë të bëhet. Ndrojmë të lutem. I mbushën direkt syt me lotë, Hanë, sa herë që fletë për këto gjëra. Urojmë që të përmirësohet sa më shpejt. Ndërkohë të ngelemi të takimi, të gjërat e takimi që kanë ndodhur aty, të ndrojmë një çik faqen. Fation. Të mbetemi te një pjesë tjetër që theti. Ana, çdo gjë varet në dorën tënde, je ti që i vë pikat mbi i. Çfarë do të thotë kjo? Shiko. Do të thotë që gjithçka në marrëdhënien tuaj varet nga sjelljet e Anës, te ato gjëra që Ana duhet rregulloj? Shiko. Tani është reciproke. Sipas teje. Jo, është reciproke. Shiko, unë pak a shumë i kam shpjeguar ku çalon muhabeti me Anën në studio. Ja kam thënë nuk më pëlqen kjo, nuk më pëlqen ajo. Dhe unë disi jam i sqaruar nga ana ime me Anën. Ana nuk është e sqaruar me mua. Kështu që asaj ti mbetet e drejta e fjalës, apo të thoj çfarë nuk pëlqen tek mua, unë ja thash Anës. Edhe ti i gatshëm të ndryshosh gjëra që nuk pëlqen Anës tek ti? Shiko, unë besoj se nuk kam bërë asgjë kundrejt Anës në pjesën e imë. Po nëse ajo ka diçka që ta kërkon ty, ti e merr parasysh për ta ndryshuar? Te njerëzit e sinqertë dhe te njerëzit që unë i vlerësoj, kushdo i merr domethënë përbas fjalët e mira, edhe kritikat ndonjëherë janë shumë të mira, unë i vlerësoj kritikat, si dhe nga publiku kur më kanë bërë, sidomos dhe nga Jana, nga Ana që e kam vlerësuar që ditën e parë që kam marrë këtu në emision, por që nuk mund të ri duar kryq dhe nuk mund t'i toleroj ato pjesë që mua nuk më pëlqejnë. Mi po të mbetemi te ato pjesë që mua mos i pëlqejnë Anës te ty se je direkt në sulm, direkt pjesët që s'pëlqejnë ty te Ana. Pra. Ajo, nëse Ana ka pakënaqësi ndaj teje, ti je i gatshëm po themi që ti rregullosh këto gjëra për Anën. Unë në takim të thash dhe pak më parë që unë ti thash, unë jam i sqaruar me veten time. Ti çfarë ke me mua dhe ne këto do flasim në pjesën e tretë. Ana, po ti për kaj sa tha Fationi që duhet të rregulloje ti në thonjza. I prisje që ti thoshte? I prisja, po për disa gjëra ka të drejtë, për disa të tjera është keq kuptuar, për disa të tjera edhe vetë shikoj që si kam dhe aq mirë, po njëri perfekt nuk ka, perfeksioni nuk ekziston. Mora, nuk dua kushtesin që njëri ta detyroj të ndryshoj, pra ndaj dhe i lë të veprojnë. Dhe po i vure reun këtë i kam thënë, tiri vetë veta, nuk i ndryshon, nuk i në regu, nuk i për mua, ose ku do, sepse unë nuk jam ajtipi tani, Ana do bësh të se dua unë, sepse është pasens, sepse mund t'jetë një kohë gjatë, po mund t'jetë shumë me shkurtër, dhe ti nuk mund t'an detyrosh dikë, të bësh si do ti. Një njeri, o e ndryshon me dëshirë, gjithë shka dhe gjithë më të vogër, nuk e ndryshon kur në jetë. Kështu që po ja imponove dikujt, me zorë kur nuk bëtë. Kështu që unë prandaj në të lini që shikoj. Ne këtë poshojmë, në këtë dëshirën tuaj, që e thone si njëri, si tjetëri, për të reguluar e gjëre që nuk e pëlqejnë të njëri tjetëri. Shiko, unë e vlerësoj të pjesë. Absolutisht që e mirë, edhe nëra pëlqejnë kjo. Arjan, kemi ende edhe një pjesë tjetër të takimit për të parë, po deri tani si e komenton? Nuk e di, nuk kam një koment, duhet të shkoj edhe pjesën e tretë, pastaj duhet të them një gjë përfundimtare. Mirë, okay, Arjan, do shohim edhe pjesën e tretë për të komentuar përfundimisht të takim, por fillimisht duhet ju jap informacione shumë të mira. Acha Juan prodhohet nga kompania prestigjioze spanjolle Luminese në Barcelonë sipas të gjitha standardeve europiane. Është bio nga ekstrakti i bimës së acajit, përmban 45 kapsula, s'ka asnjë efekt anësor dhe pihet 2 herë në ditë, në mëngjes dhe në drekë 30 minuta përpara buke. Për ata që nuk e rezistojnë dot ushqimit, Acha Juan ju jep ndjesinë e gopjes dhe në këtë mënyrë ulet doza ditore e konsumimit të vakteve. Mund të humbisni nga 6 deri në 8 kg në muaj, varet nga metabolizmi. Produktin mund të aporosisni nga 40 vende të botës në website-in zyrtar www.luminesen.com dhe produkti ju vjen në kohë rekord në cilin do shtetë të jeni nga laboratorët e Acha Juan në Barcelonë. Për ju në Shqipëri janë tre mënyra si mund të aporosisni, në numrin e telefonit dhe adresat Instagramit dhe Facebookut që po shfaqen tani në ekran. Efektet të tjera, dje kalorit e tepërta, ndimon procesin tretës, forcon sistemin imunitar, lufton plakjen e hershme. Dhe mos harroni për të aporositur produktin, mjafton të klikoni në www.luminesen.com nga 40 vende të botës. Kalojmë në publicitet. Jemi kthyer sërish në këtë pjesë të fundit ku kemi ende për të parë nga takimi i Anës edhe Fationi. Deri në këtë moment në fakt janë bërë deklarata shumë të forta dhe shumë të bukura, do i quaja unë,
që uroj të zgjasin sa më shumë dhe të zbukurohen akoma më shumë këto deklarata tuaja. Po ndërkohë, shohim edhe pjesën e tretë të takimit të tyre. Do me thonë ti kërkojnë që njerëzit të ndryshojnë, por unë ndryshojnë... Nëse u bërë gati. Faleminderit. Je shumë e mirë. Faleminderit. Na, pse për këllëre me atë? No, mëse e kam ti, më mëse atë gjithë, më të. Më mbaroj gjithë. Ku e le më bërë? Unë nëse ndryshoj sjellje të caktuara të karakterit tim, mund t'i bëj vetëm për njerëzit që unë të dua shumë t'i kem krah. Ose pjesë e jetës time, nuk ka rëndësi, vetëm në krah. Edhe shokt. Por nga ana tjetër, i the vetëm për gabimet e mia, edhe për sjelljet e mia. Po ti do ndryshoj për një person që të doja ta kishte në krah? Disa gjëra të caktuara? Çfarë kam bërë për shumë? Për shumë, ke çuar lule njësoj si s'm ke sjellë dhe mua. Shiko, lulja është një pjesë, si ta them? Çfarë lulja? Po të përçam drejt anë. Që ta shohësh kur bëhet simbolike, më kupton që simbolizon femrën, është diçka që ti mund t'ia bësh. Po pse ti çon lule çdo femrë? Nuk i çova vetëm lule. Jo, nuk i çova vetëm lule. Flas për lulet, që është një gjë që ma ke bërë te mua. Ço të kish? Ah, sa e mirë. Nuk kishte gjë të keqe, por thjesht po flisja për gjeste. Mua më duket normale që kur del me një femër, minimale. Po jo, më shifë çiksy, se më duket jam ana unë. Jo ndë një tjeder, që do më thotë një mirë në këtë pjesë. Nuk je tipi ti që me këtë dalës të qosh lullë. Jo me këtë dalë, jo. Absolutisht. Po të dhe pak më për para, të lutëm. Jo me, do më thënë, me këka mund interes, mo. Ta shi do shtrijem pëto, po pse ma shtrom, po pse ka që ma shtrus, mo? Po pse gënjem, po pse gënjem, po pse gënjem. Po pse gënjej pra më thoj ti? Po ti më kesh interes për këdo, ati përveç personit konkret që ne po flasim. Qa më bëkot, mo? Ti pak më parë preke pjesën që the që unë për njerëzit e mi të jetës, ose ata që duhet i kem në krah, si shok ose dhe diçka më shumë, në ndryshoja, apo jo? Për çfarë kishe konkretisht? Për njerëzit që unë i konsideroj të rëndësishëm në jetën time, dhe që duhet i kem pjesë jetës time, qoftë si shok apo më shumë se sa shok, je dhe ti. Dhe... Në qovë se një sjellje nuk është e duhur, do përpiqesh ata ndryshoja, si për shembull, ky llastim i tepërt, apo gjëra të tjera si këto. Do të ndryshoj në karakteri jot aty? Je sigur? Po. Okej. Mbetet për të parë, sepse fjalët ne me veprat janë shumë lart. Se çfarë nuk të pëlqente, e mora vesh, çfarë të pëlqente unë? Ha, çfarë pëlqen? Shiko, prapë e ktheu te vetja, e mori në favor komplet. Ç'am pëlqen. Po duke tani ti kam thënë disa. Ça të flas prapë? Nuk po e tani. Ça të pëlqen ta anë? Çe pse? Ti si nga ta? Unë ti kam thënë takimin e parë, unë ti kam thënë që në takimin e parë ç'am pëlqen ta anë. Tani ç'a të pëlqen ta anë? Karakteri i fort, por mos ti ket këto që përmenda pak më parë, po karakteri më pëlqen shumë. Nëse zdo t'i kisha këta, dhe ishte Ana femra dur që ti dhe dojtë kishen kra? Zdo këse përgjie për të pjesë. Da. Bërë për ujë? Po, tani... Edhe ujë do pimë. Ti e sadhe, fare, ka pirë godën e dy dherë tani. Shikon, do t'be një vrejti, do me thënë që kam vërre, sepse në studio ke thënë dy tre fjallë, do ki një dërë tipin tënë që nëzituar, i ke thënë vërtet ato të në lidhje me mua, për jo. Nuk do t'i përmënd, t'i e di besoj se ku e kam, qa fjallë është ke thëmë? Jo. A të lastohen pak të shi, me leje? Me mua lastohë sa dushti mua. A, me ty, do me thënë, të lastohen me ty, po jo me tjerë. Po normal, jo, që po preti? Nuk do të thotë që gjë fjallën që mund të nxjerë në nerva e sipër, ose jo, është ashtu si që është. Do me thënë, që ta përmbledh gjithë gjën edhe gjithë të takimin tonë me një fjallë. E kemi ndërprerë dheri këtu, po dheri në këtë pjesë, si Macja me Miun për të sqaruar këto probleme të uaja. Ne dhe në backstage ashtu jemi, ku dojë që të në lesh ashtu jemi, nuk e se ka në ndryshim. Po duke të në fakt, në djetë.
që ashtu jeni në të vërtetë me njëri tjetrin. Nga një anë Ana dukej si xheloze për takimin që kishe bërë ti, nga ana tjetër ti dukesh sikur po shijoje kaq shumë këtë dhe ngacmoje akoma më tepër. Fationi Bora është një devijues i Zotit. Këtë do thoja edhe unë, po. Çfarë devijova, mos thuaj. Për çdo gjë. Një. Çfarë devijove ta sqarojmë të gjithë bashkë këtu? Po, sa herë bën një pyetje konkrete, ai asnjëherë nuk të jep një përgjigje konkrete. Ai ka gjithmonë veshin. Nëse ti kisha hequr XY gabime? Po, t'ia bën një pyetje. Nuk të kthej përgjigje. Pse Fatjo nuk i kthen përgjigje? Sepse është shumë shpejt për të kthyer. E çfarë do të thotë vajza ideale? Po flisnim në kontekstin e atij. Po ti në kokë pak a shumë, më fal, ti në kokë pak a shumë e ke vajzën ideale. Pikërisht. Ke thënë që Ana të pëlqen karakteri, të pëlqen vajza. Po ti ke shumë rreth shipion kur e them një fjalë nuk i tërhiqem më. Edhe nëse e them, Ana bie vetëm me një apo e thash. Kështu që un o e mendoj. Ti mendojm. Shumë mirë edhe pastaj. Është shumë i drejtë. Kështu që ka. Na e sqaro pak deri në fund të pjesën e luleve që ka çuar në takimin me Fiorelën. Un Fiorelën takimin me Fiorelën e kam lëshuar. Sepse Ana u duk që donte një lloj sqarimi për këtë pjesë, sepse ishte një gjë që ke bërë me të dyja vajzat. Kështu që pse duhet të kuptojnë që jam më i rëndësishëm ose jo? Më dëgjoj. Më dëgjoj. Takimin me Fiorelën e kam pritur, s'ja kam thënë ne juve këtë pjesë. Dhe shkoj shumë mirë dhe Fiorelën e respektoj për disa gjëra të tjera. Dhe ishte krejt normale ose fisnike që mi një femër kur del për një date. Fisnikëria botës Fatjo ka ngelur te ti. Unë nuk dola, mund të pasaroj. Për të vajtë për të fisnikëruar ti me. Nuk kam vajtë respektoj, unë respektova takimin tonë, më dëgjoj deri në fund. Të varem. Unë nuk dola si shok me Fiorelën. Të njëjtin lloj respekti që bërë edhe në takimin me Anën. Do të thotë, është çështje simbolike, unë Anën se kam bërë simbolike. Prandaj një lloj fem, un kam trëndafilin dhe në tatuazh. Po Maria, ta mbjesh me trëndafila, po ti ka të fati on tani se jemi një herë. Atë Fationin, un të lash, ju lash të mbaron dhe më lind ta mbaroj. Okej. Jeni të drejtë të flisni sa doni. Un atë tipe kam që një shenjë respekti kur del për një goc, për ta njohur jo si shoqe, trëndafili është gjëja minimale që mund t'i bësh, sepse fundja fare jemi meshkuj, e duhet të kujdesemi për. Ke bërë shkesh trëndafila në jetën të ndë durat? Kam bërë shumë, kam bërë dhe surpriza, kam bërë dhe me numra, thjesht të pyës të jësis qa numri ke me fatë dhe i ka vajt ajo, vetëm shkronja për shumë, nuk i ka vajt fare dedikim. Sepse unë kjo jam, i kam qef shumë femën, pa respektojnë në këtë pjesë. Pa pra, kjo që ka kjo dhe me qëse kjo që ka kjo, ma nuk më përqen një mashkull i cili qonë të ndafila si mua dhe një femre tjetër. Jo, ati në këtë moment, u anë këtë vlerësoj gjestin e Fationit që në takimin e parë më sulli gullë. Që unë respektoj, vajzë që unë respektoj, dhe ku nuk ishte të ndafila të kuqë, kurse të Ana kishte. Atër, unë mendoj që Ana Fiorelës, po sepse trëndafili bar simbolizon diçka tjetër, trëndafili kuq simbolizon dashurinë. Për zotë, sa më njëra. Sepse trëndafili bar simbolizon diçka tjetër. Po. Unë mendoj që Fiorelës për sekond se në takimin me Fiorelën ti u dukej shumë i kujdesshëm që ai takim të shkonte sa më bukur. Domethënë, gatove për Fiorelën, gaj ushqeve Fiorelën, ushqeve në takim. Atëherë me lule Fatjo që simbolizoi shpirtin e Fiorelës. Ku ndjenë të gjitha këto? O Bora, më fal. Bora, një sekond të dua të dëgjoj Fationin. Unë me Fiorelën nuk kam dalë si shoqe dhe nuk e dua si shoqe asnjë nga gocat. Nuk kam nevojë për shoqe, kam boll. Unë Fiorela ndola për të... Më luan mënë që mua, për zote, unë dhe në fund të emisionit unë do bëj vetë vrasje. A, nuk të lasë një... Sa, bëj vetë vrasje për të petë me në këgjë. Shiko, duhet të ndajlim në një moment, me Vlan më falë. Ana, ti në fakt që në takimin e Fationit edhe Fiorelës, theme njerë, Fationin nuk e ka shef Fiorelën. Mendojnë që të gjitha këto gjestën, për shumë Fationin mund të këtë bërë për të të bërë gjelozë ty, jo, nuk, për të të nga të muar ty. More Fation, të këtë i pak një përgjigje të lutëm, ke njërë që fletë në sfolla, falem deri. Fare, absolutisht që nuk e mendoj fare, që nuk e ka bëj, për të më bërë mua gjelozë. Më lere të flasë, Ana, nuk mendoj asnjë moment të vetëm që kjo mund ta bëj për të më bërë mua xheloze, sepse unë nuk jam fare xheloze, po fare, fare zero. Gjithmonë ato që për rastin konkret. Ata janë xheloze. Por ama po pyesje po prapë, jo, po pyesje pse bën gjeste të njëjta. Është një tip gjest, kupton, ma nuk më pëlqen. Nuk ishte një gjest. Fiorelës i dha trëndafilin e bardh për të simbolizuar shpirtin e Fiorelës dhe i bëri çfarë bëri? Nuk jam xheloze për këtë, se preferon të tjerë meshkë, preferon të tjerë meshkë. Okej. Çfarë simbolizonte ngjyrën e Fiorelës së vetme? Qishra me hendë. Po rita që është gjë shumë e bukur. Po lutem tani buria e botës ta ka ngel te Fationi që vetë ja tregoj Fiorelës sa aman më ha barkun shqipet. Lutem shumë tani. Po për vetë. Pa, shumë bukur. Tasi Ana se nuk është xheloze, po më lëre të flas. Jo, si jam xheloze. Po të betohem o Bora, dëgjoj se bëra
shkesa intensiv atje. Të të them, Ana nuk e xheloze, po më lë të falem. Sa të sqarohen ju të dy, Arjan, dy njerëz që janë kaq xheloz për njëri tjetrin dhe nuk e pranojnë. Preferuar e Fiorelës është e zezë. Po pra, po kjo pas ka parë me të vajzën. Po, po, e kam pa, po ti më kam pa. Po fatjon, do më dëgjosh të them diçka dhe pastaj më kundërshtoni apo më komentoni. Mbas atyre debateve që keni pasur në marrëdhënien tuaj ka një çarje, jo një çarje, një krisje. Ka një krisje e cila është shumë e rrezikshme. Paktën nuk shuhe mendoj, është një krisje që nga sjellja juaj varet nëse do krijohet një çarje apo do krijohet një bashkim. Ose do ta ngjisni. Unë mendoj që midis jush ka krisur diçka që është shumë e vështirë që të ribohet, sepse ju keni një problem shumë të madh me njëri tjetrin. Dhe Fationi do të jetë dominus në marrëdhënie dhe Tiana do të jesh dominuse në marrëdhënie. Dhe kam frikë se kjo krisje të shkojë drejt një çarje. Jam shumë dashur një personi. Unë do të shpjegoj një gjë shumë të rëndësishme bora dhe uroj që me vërtetë mes meje dhe Fationit ka një kimi që është e dukshme. Ngeli emri kimi ta quajmë të tillë. Ne kuptohemi dhe merremi vesh në menalën edhe në pyll. Po. Me na hedh aty ne prapë do gjejmë një rrugë ashtu në mënyrën tonë, duke u sakatuar, duke ngrënë grufta, po kshu jemi ne, dy karakter jemi ne. Por problemi që ndron këtu, nuk ka ndonjë ndjenjë konkrete. Nuk ka ndjenjë mes ju të dyve, nuk ka ndjenjë konkrete, jam dakord me këtë. Është seriozisht? Katër heqje. Po flet për veten. Për ti pra. Po flet për veten. Po ti s'e ke seriozisht. Po flas ti, domethënë po kundërshton mua. Ana, nuk po flasim për ndjenjë konkrete, po flasim për atë simpati reciproke që ishte në takimin e parë. Po patjetër simpati ka, një tërheqje ka, është normale, kupton, po që nuk mund të themi që është ndjenjë. Po. Mu duk shumë më interesant, domethënë date, më shumë date takimi me, edhe pse ishte i pari me Fiorelen. Edhe pse ishte edhe nga lulet, që kishte thënë, domethënë lulet e kuqe. Po, Fiorelën, po. Po, sinifikojnë dashurinë ndërsa lulet e kësaj tjetër, paçën e tjetër. Po. Domethënë mua më duk shumë më kështu, më romantik, më date takimi me Fiorelën sesa me Anën. Me Anën duke sikur u nishin me kohë, kanë një periudhë pauza, thonë pauzë dhe ku diun, un them drejt nuk ashtu, nuk arritat ku kap diçka nga takimi. Nga ana e Fationit. Domethënë diskutim. Çiko, po ti je, po ta kesh. Po çe, po, pra, e drejtë shpjegoj. Nga çe do të them edhe nga çe mund të jetë fal, faqe po them. Një sekond mbaroj. Një sekond mbaroj. Mbas edhe mund të jetë bora që nga motivi familjar që thajë që atë ditë ishte kështu nga morali mbaret. Mund të jetë edhe nga kjo, po çe un të them drejtën. Mendimi im atë nga ai takim nuk pash asnjë gjë. Çiko. Nuk e di e ke ndjek apo je misionin për ditë, nuk do të. Gjithë valla, gjithë pa merak. Po ti vesh re, unë me Anën gjithmonë kemi pas ato gricjet tona, dhe unë kam pas jo mbeti qefi, po gjërat që mua s'ka pëlqyer te Ana, dhe kam thënë botërisht, e kam thënë me zë në publik ku do dhe mbrapa skenave të gjitha. Kështu që normalisht me Anën nuk mund të ishte ndonjë takim wow, unë prisja edhe më keq biles. Atë po them pikrisht valla që nuk ishte takim wow, sepse unë isha shumë i ftohtë, po për dihesh edhe publiku e prisë që aty ishte një takim sjarrues, jo romantik. Kurse mes Fiorelën ishte një takim i parë, i joni që secilin anë besoi do jetë më të mirë në vetë. Që keni ndryt veten aq shumë për ta nxjerrë aq. Po që në mënyrë kategorike ju është problemi jo Fation, sepse Arjan, ti bas, shiko, jo prisë ti nuk e di se çfarë dua të them unë. Pas atyre përplasjeve si Macia me Miun që ju kishit këtu për situata të ndryshme, erë me të drejtë, erë me të padrejtë, ju patjetër duhet ta prisni me padurim, me dëshirë më të madhe një takim për të sqaruar. Dhe mua u habita që doli dhe kaq mirë. Edhe unë kur tham, po pa prisja hajt. Sepse Ana unë ja kam bërë 7 herë një pyetje e kishte mendja ti ishte shumë allakatur dhe për këtë e vlerësoj. Dhe mos prisni, edhe sikur mos ishte kjo, mos prit asgjë me Anën takimin tonë të dytë sepse ishte sqarim komplet. Nuk më bin Fation. Do tani nuk mund të vi Anën sa të shofoj. Nuk më bin. Mirë, okay, ti marrin. Mirë, Ana, i gjitha këto. Për Inatin ta do ikë unë ta përqafoj. Gjan, gjan. Qa ishte kjo? Si da quajmë që? Apa ta në më quaj e si të dua Arjan, po për zotin më lodhe, më sërlodhe, më asëllë e shpirtin deri këtu, kam njërë që të shpegoj që e mos prit në i shkend, nga i takim se unë kisha halë. Po dhe mos tishte halë, prapë ishte një takim shkarë. Kisha halë dhe me Fationin në anër, për vështë të tjere. Unë kam halë, ti halë, ande unë mita në halë. Më thuaj, qëfar ke? Qëfar do pa tjetër të thuash për Anën dhe Fationin? Po. Takimi duhet të ishte më konkret radhë parë, se si ishte konkret fare. Dhe e drejtë herës tjetër do të marrim leje vëlla. Fationi në bisedë duhet të jetë më konciz. Se Fationi sjell muhabetin në ca ujëra që ndonjëherë s'del dot. Duhet të jetë më konciz në bisedë dhe më konkrete në takime. Duke vlerësuar Rogertin si njerëz dhe si shok, edhe si çon shumë të mirë dhe të sinqert, do t'ja marr për bazë të që tha. Edhe si kur bazë duhet të marrësh se duhet të kundërshtosh me argumente.
kesh. Ose do i marrësh për bazë ose do të shtoj me argument. Duke vlerësuar o Gerti, ja marr shumë për bazë të që tha. Ta merr për bazë, pa thënë. Mirë, vlerësimi. Mirë, jemi drejt fundit. Është interesant këtë vështrimi po, o Gerti, më pëlqeu. Jemi drejt fundit nga një fjalë të shkurtër ana atëre, çfarë, cili është përfundimi i këtij takimi? U rregulluan gjërat apo u përkeqësuan apo ngelën në vend? Mendoj që kemi të dy hapsi. Hana, po apo më dhëm koka keq fare. Në takimin me njeriu që ti mund të dashurosh, nuk të vjen fjala për të thënë një fjalë apo një shprehje po ose jo ose patjetër. Është shumë e thjesht të del nga zëmra, të del nga shpirti, pse po vuan kaq shumë ta thuash. Po, disa deklarata i bëri, kështu që unë e kuptoj që po prisni që të them më pëlqen, po jo. Jo, më jo, nuk më pëlqen. Po kemi është drejt për mirësinë e tij, po ndonjë mund të pëlqej dikush tjetër më shumë se Fationi Muaria. Mund të pëlqej dikush tjetër më shumë se Fationi nga çunat. Po themi këtë gjë, po themi na thuaj. Si? Na thuaj përgjigjen. Ana, të lutem, përgjigje, u përkeqësua? U përmirësua apo është në vend marrëdhënia juaj? Vetëm kaq duam të dim. Një përjet. Është drejt përmirësimit? Besoj që po. Fation për ty? Ka punë akoma. Shumë më bëve unë deri diku, por është drejt përmirësimit. Deri diku. Mbetet për të parë. Ana, zgjedhja jote për javën e ardhshme. Fationim. Fationim prap. Atëherë na lodhet kot. Përmirësim është. Përmirësim është marrëdhënia. Okej, okay, mirë. Jemi në fund të emisionit, por përpara se t'ju uroj të gjithëve një mbrëmje të këndshme, dua t'ju kujtoj që nesër do të kemi takimin mes Andit edhe Shqipes dhe çfarë nuk ka ndodhur aty. Nesër nuk e kemi pushim, nesër kemi takim. Jo, nuk e kemi nesër, kemi ditë pune me Shqipen. Po po. Shihemi sërish nesër. Mirupafshim.